Shqoni, luftimi i lojmeve të rëmë është gjithsesi është edhe përgjegjësi personale. Domethënë, i takon secilit nga neve që të reagojmë dhe ta luftojmë këtë fenomen edhe në aspektin individual. E njëjta vlen edhe për sulmet kibernetike dhe për sigurinë kibernetike. Ju mund të ndërtoni çfarë do lloj mekanizmi mbrojtës, mund ta shfrytëzoni enkriptimin edhe mekanizma të tjerë mbrojtës, por megjithatë në fund të fundit siguria kibernetike është po ashtu, në më thënë, çështje personale. Dhe shpeshere, neve kemi mekanizma, për shembull, për të mbrojtur, po e zëmë, dërgimin dhe pranimin e e-mailave, dhe me gjithat, përdorusit nuk e shfrytëzojnë këto mekanizma, edhe pse ekzistojnë si të tilla. Pra, edhe siguria kibernetike është një do të thënë, një përgjegjësi personale. Mi po në tjetër... Dikush prej sektorit sigurisët, pra shumica faqe të dyshimta janë nga Maqedonia e Veriut. Pra, baza e tyre edhe lajmeve të dyshimta që hedhen Kosovë, pra bazën e kanë Maqedoninë e Veriut. Më fal, Adrian. Po, në anën tjetër, luftimi lajmeve të rëmë është edhe përgjegjësi kolektive dhe edukimi medial, si të luftojmë, edukimi medial, ngritja e kapaciteteve humane, infrastruktura ligjore, përmenda dhe maherët. Imaginalin në qovë se në një vend nuk ka, dhe me thënë, një infrastruktur, si se përmenda dhe ju maherët, për të reguluar sa do pak këtë qështje. Me zetat, kur kemi një legjë të dedikuar për një qështje të saktuar, ekziston edhe një frenim, për shembull, nga ana medjave për të lansuar lojme të rame, dhe pastaj bëjnë edhe më shumë kujdes në këtë aspekt. Kur e shikojmë, për shembull, rasin e luftës në Ukrajin, eventet ose ngjarje, do të thonë ndodhin aq shpejt, sa so është edhe presioni kohor te gazetarët edhe te mediat që plasojnë sa më shumë informacion. Ka bërë shumë gabime edhe mediat me tradit qindra vjeçare perëndimore pra në raportim në Ukrainë tash. Rrjedhimisht duke rënë prej e propagandës së luftës pra të njëjtë apo të tjetrit krah ose duke mos arritur mi verifiku informatat të caktuara. Pa mundësi verifikim. Rrjedhimisht mendoj se një prej mekanizmave, siç janë për shembull mangësia e infrastrukturës ligjore, mendoj se është diçka e domosdoshme. Imaginoni në qofë se s'këshim pasur fare leqë në Kosovë për parandalimin apo luftimin e shpifjeve, për shambull. Duhet të kemi, dhe me thënë, edhe struktur ligjore për të qështje. Dhe po ashtu edhe organe, cila, dhe me thënë, e luftojnë këtë fenomen me kapacitetet të ngritura. Lojme të rame sot janë edhe qështje e ushtrive, dhe me thënë edhe qështje mbrojtjes, qështje siguris nacionale, dhe po ashtu janë edhe qështje e mardhënjeve ndërkomtare, qështje politike. Pra, për shembull, edhe në diplomaci, sot të gjithë diplomatët duhet të kenë trajnime, do më thënë, në siguri kibernetike, në fenomenin lajmeve të rëmë. Gjitha këto kapacitetet duhet të ngriten për ta luftuar këtë çështje. Përmenda më herë, për shembull, në Amerikë ligji për parandalimin e interferimeve të huaja. Neve në Kosovë nuk jam në djeni që kemi ndonjë leç të tillë. Rrjedhimisht nevojitet, domethënë, një punë shumë dimensionale për ta luftuar fenomenin e lojmeve të rëmë dhe po ashtu edhe për të, domethënë, për të qenë të përgatitur edhe ndaj sulmeve kibernetike. Është pra ligji. A mundemi të sqaroj që ky ligji për ndalimin e interferimeve të huaja prej çkafit përbëhet? Që nuk kuptëm. Ose si është e rregulluar në diku tjetër. Po, spare, dhe më thënë, tashmë, si se thate dhe ma herët edhe ju, jemi duke jetuar në epokën informacionit, në hapsira kibernetike, që është pa kufi, dhe që është totalisht e pa rregulluar. Dhe nevojitet një rregullim, dhe më thënë, në anglisht quhet cyber law, ligji i për rregullimin e hapësirës kibernetike. Dhe aktualisht në Kosovë nuk kemi një ligj për hapësirën kibernetike. Nuk kemi një cyber law, kemi një ligj për luftimin dhe parandalimin e sulmeve kibernetike, dhe kjo është e tëra. Por kjo problematik nuk trajtohet vetëm nga një ligj. Edhe lajmet e rëmë, domethënë nuk mund të trajtohen vetëm nga ligji kundër shpifjeve, për shembull, ose vetëm nga një organ. Nevojitet domethënë një strukturë shumë e thukët për luftimin e këtyre çështjeve. Okay.